kërkojnë angazhim për pjekje të vazhdueshme për të ndërtuar dhe për të avancuar kapacitetet e tyre. Kërkesat e tyre, sepse në raport thuhet akoma qartë se sistemi gjyqësor i Kosovës është një lejoni edhe që juve, unë t'i listoj disa vrejt portin e progresit, ju do të mendoni se si do t'i qasini, ne si opozite dim rolin tonë dhe pjesën e... Po, ligji për konfiskimin e pasurisë paligjshme është prioritet. Juve, në lidhjet qeverisë, duke thonë që po kërkoni me ngulm të ketë për shpejtim të luftimit krimit organizum. Si vlerësim pozitiv fillimisht është që zgjedhjet nacionale dhe lokale të vitit të kaluar vlerësohet se janë mbajtur në mënyrë të rregullt dhe në një mjedis të shëndosh konkurues në mes të partive politike. Një tjetër e arritur është edhe ratifikimi i marrëveshjes për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi. Një vlerësim tjetër pozitiv në kuadrë të kriterive politike është edhe ekzistimi një mjedisi pluralist dhe dinamik të medjave. Progres ka pasur edhe në fushën e reformës administratës publike dhe rishikimin agjencive dhe trupave të pavarura. Sa i përket sistemit të drejtësisë, janë shënuar përparime në zbatimin e pakës ligjore të vitit 2015 dhe në veçanti në integrimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të komunitetit sërb në sistemin e drejtësisë të Kosovës. Ngjashëm, edhe në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar, njihen përparimet e bëra në trajtimin e rasteve të shënjezuara, përfshirë në vendimet e shkallës së fundit, si dhe në konfiskimet preliminare të ndërlidhura me raste të tilla. Si pas raportit, progres është shënuar edhe në luftën kundër terrorizmit, përfshirë zbatimin e masave për të luftuar ekstremizmin e dhënshëm, radikalizmin dhe në parandalimin e qytetarve për që bashkuar konfliktet në vendet e treta. Raporti gjithashtu nënvizon se Kosova ka vazhduar masat për marrëdhënie të mira dhe konstruktive bilaterale me vendet e rajonit dhe njëkohësisht vlerësohet angazhimi ynë në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Sot gjithashtu vlerësohet se kemi shënuar përparime në përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Mbi të gjitha ne duhet ta ballafaqojmë realitetin edhe të shohim ecjen e mëtutjeshme në vitin 2018. Ata që ju po e quani progres, duhet jemi të sinqert, mbi të gjitha të jemi edhe korrekt, gjithçka që ka flitet për progres i takon në fillim vitit 2017. Dhe kjo nën kupton, për pas ratifikimit të marrëveshjes së kufirit me Malin e Zi, në mars të vitit 2018, që i atribuohet pjesës tjetër pas zgjedhjeve të vitit 2017, dhe kjo nën kupton edhe me kontributin e plot të opozitës, detyrimet që është dashur të përmbushur janë të vogla, sidomos në atë që ne dëshirojmë ta shohim Kosovën rrugë të marrë në luftimin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Ministre, ty të rogë bara dy fesh për dështimin e raportit. E para, ju keni qenë ministre e drejtësisë, gjatë kohës kur ky raport i përmbledh ngecjet e Kosovës dhe tani ministre e integrimeve evropiane. Pra, për këto dyja do të duhet që të jepshë përgjegjësi edhe llogari. Pra, pse sot kemi një raport të tillë? Sepse ne sa herë kemi kërkuar që ju të na raportoni sakt, raportimet kanë qenë si përfatësore dhe gjithmonë pozitive. Pra keni thënë se jemi duke ecur shumë mirë me reformën e agjendës evropiane, ndërsa raporti konstaton se ka dështim dhe mbetje pra pasaj përket avancimit në reformën evropiane. Pra kemi ngecje. Luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar edhe për këtë, keni theksuar disa herë se i ka përmbush Kosova kushtet. Keni sjellë në kuvend marrëveshjen për demarkacionin, duke bërë që ne të falim mbi 8200 hektarë, duke thënë se ne kemi kalu kriterin, e kemi përmbush kriterin për luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Raporti konstaton se luftimi i korrupsionit është një sfidë për Kosovën, vetë shqetësim se korrupsioni është shumë i përhapur në vendin tonë. Ende, njëjë sikur se në vitin 2016, njëjë sikur se në vitin 2014, 2015, pra në mund të analizojmë gjitha raportet dhe gjitha raportet konstatuojnë se korrupsioni mbetet endemik dhe është ende. Kosovë, që është mirë. A neve që ka na duhet, ministre, është gjatë këti muaji sa ma shpejta aprovojmë ligjin për konfiskim të pasurisë paligjshme.
Kjo është prioritet. Do me thonë, këte duhet ta bëjmë para 3-4 majit. Kishte me qenë pozitiv, ai ministri drejtësis ka thonë disa erë që është gati ligji, unë ju lusë që këte ta bëni sa më shpejt, sepse, mos të harojmë, kjo është ne jemi në trend fundit për liberalizim të vizave. Ne nuk dojmë të arzojmë qeverin para se t'i përfundojmë prioritetet për liberalizim të vizave. Do më thënë, liberalizimi vizave është përgjëtësie të gjithve, nuk është e një ministrije, nuk është e në qeveris, është e gjithve neve cëllë t'jemi në institucionet Kosovës, dhe të të vazhdojmë që të ljubojmë për vendim pozitiv shteteve antare në gjysmën e dytë këtij viti.